Kardë Ramazani me i thonë synit tënd, o sy, agjero mës këshyrën haram, o vesh, agjero mës dëgjo haram, o i hund, mës nuhat haram, o i goj, mës fol haram, mës merë për goj, o i dorë, nale dorën prej zulumit, mës bën lëvrasin zgate dorën e fajtimit, o i kom nalu prej haramit, Allahumma amin, Allahumma fikna fima të hibu vë tërda, ja rabel alemin. Allahumma rëddena ila dini kërët dhe në gjemila. Allahumma këthëft në rrugën e vetë si është ma mirë, ja rabel alemin. Allahina ju zëft familjet, prindët e vlad, vlazit, motrat, edhe na ju zëft gjithë i metin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Falja parësi, që t'ja falja. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah.